Manchester City më në fund ka bërë një goditje të rëndësishme në merkatën e kësaj vere, duke zyrtarizuar blerjen nga Everton të mesfushorit e talentuar Jack Rodwell, për të cilin The Citizens kanë paguar 15 milion sterlina. Futbolisti 21 vjeçar, i cili tashmë është bërë pjesë edhe kombëtare së Anglisë, ka firmosur një kontratë 5 vjeçare me kampionët e Premier League-s. Jack Rodwell ju bashkua Evertonit që në moshën 16 vjeçare, duke luajtur në total 85 takime me këtë ekip, ku shënoi edhe 4 gola, por sidomos dy sezonet e tij të fundit me skuadrën nga Liverpooli ishin të shkëlqyera. Ai u kërkua me ngulm nga Manchester United, por trajneri i City, Mancini, në pamundësi për të blerë Daniele De Rossin dhe duke marrë në konsiderat largimin e mundshëm të De Jong, patë Rodwell lojtarin e dur që mund të mbajë një peshë të rëndësishme në mezin e fushës, së bashku me Yaya Touré. Te kampionët e Anglisë, Jack Rodwell do të mbajë numrin 17, i cili kishte qëndruar bosht sezonin e fundit, pas largimit të Boateng drejt Bayern Munich një vit më parë. Rodwell kaloi me sukses vizitat mjekësore dhe dha edhe deklaratën e parë si lojtari i City, duke u shprehur shumë i lumtur për këtë mundësi të madhe që po i jepet në karrierën e tij. Jack Rodwell do t'i bashkohet Manchester City në stërvitje fill pas përfundimit të miqësore së Angli-Itali, pasi është grumbulluar në kombëtarin e tre luanëve nga ana e trajnerit Roy Hodgson.